Sporti i shahut ka humbur një nga emrat e spikatur pikisht në vite ish kampionin e këtij sporti, sidomos si trajner Muhamet Gradeci, një ditë e dhimbshme sot për gjithë komunitetin e sportit shahut, por edhe për kolegët më të afërt të tij siç është edhe Benard Leka, një nxënës dhe koleg në vazhdimsi. Unë e befasova kur mora vesh lajmin e vdekjes së Muhametit. Po gjithsesi këta kohët e fundit, muajt e fundit pat një smuç që duket aja nuk e lodhe dhe nuk e përballoi. Dot, po i them unë, po si do qoftë, nuk ka shku shaj deri 2-3 ditë para se më vdek. Vite te klubi shahut ashtu i lodhën, po nuk u shkut në nga loja shahut. Ka dhënë kontribut shumë mal, për brezat e për gjithsa. Kishte një mene shumë të kjartë, shumë i sakt në mendime, shumë i drejtë, nuk pranote pa drejtësitë. Do të kujtohet gjithmonë për mirë, e kujton gjithë komiteti, çka don i shahut, po them kryesisht, po edhe tjerë si qytetar, shumë i rrugët familjar, jashtëzakonisht i mirë. Profesor, pa shkuar tek suksesi i madh që ka pasur me vajzat që ka fituar 5 titull kampion që i kep 2 spartakiada e të tjera trofe. Ju keni qenë edhe një nxënës dhe shahist në ekipin kampion të vazhdis me trajner Muhamet Gradecin. Si e kujtoni si trajner atë? Ai ka pasur disa veti të veçanta. Ai të ka bërë për veti. Aty kena pasur një harmoni, një unitet. Nuk di si të them, ku di të bante për veti, vetëm me veshtimin e tij, me qetësinë e tij, me fjalët e urta që jepte. Kështu që ne do të kujtojmë gjithmonë me shumë dashamirësi. Do të kujtohet gjithmonë. Po, jeta pa në vetën mosha, kështu që gjithçka shkon në rrugën e vet, dhe ne do të vazhdojmë deri ku të mundemi, domethënë. Por kulmi i profesor Muhamet Gradecit si stam erët ka qenë tek vajzat ku ishte vëznia absolute për shumë e shumë vite. Cili ishte sekreti i këtij suksesi për trajnerin Gradeci? Sekreti ishte puna me seriozitet. Po ishin edhe vajzat shumë të lidhur me shahun. Ju po këtë merit e ka Muhamedi që arriti me kjo këtë ekip. Ka që kompakt e ka së tivë njëri me tjetën, kishë një dashamirësi njëri me të ishën, kishën ba të gjitha si një familje. Ne kishën bëjtë dy nga përdisa, po së bashën së të dhimë nga Shkodra që kishën nga qytetin e. Edhe suksesi ishte i malë, pregatitja, seriositeti në servitje, edhe arriti rezultatin maksimal, sa që kur edhe më avon, mas rezultateve, kur kanë pa artë në lushën, mas disa viteve që duhet edhe kampione, thonë e erdhen Shkodrën atë i herë, kështu thotë e Muhameti, na kishin shumë frikën, sepse ishim absolut në kohën tonë të pjesëmarrjes. Profesor Benardi, një humbje e madhe për shahun Shkodrën dhe të shqiptar, ndarë nga jeta e Muhamet Gradecit. Humbje e madhe, është pa tjetë humbje e madhe, por këtë janë ligjet e natyrës, për themi ligjet e Zotit, që humbje e madhe është se ai ka kënaqësi deri në ditë fundit, kjo është problemi. Ai ka vërtet besnëri, ai ka ndihmë. Ka ndihmë gjithkën, ai që ka pas nevojë, ai ka ndihmë. Kjo është vezhëndia e Muhamet Gradecit. Edhe kanë dash gjithë, edhe respektojnë. Edhe sot sipas po shihet edhe në ceremoni ka bajagë pjesëmarrje. Kjo ka zënë një dashamirësi për të, një dhëmshuni, por gjithsesi bashkëdat do të vazhdojnë. Profesor Benardi, faleminderit për intervistën dhe ngushëllime për humbin e kolegut tuaj të afërt. Faleminderit, faleminderit edhe për intervistën që na mani, faleminderit për ju që na rini gati në gjithë këta raste që kemi të mirë ose të këqija.